Përshëndetje, zonja dhe zotërinje. Sot unë dua të flas pak rreth temës së leadershipit. Ju përshëndes këtu nga Zvicra, unë jam profesor doktor Fadil Qitaku, jam profesor i shkencave të leadershipit dhe të inteligjencës emocionale. Shtrohet pyetja për çfarë neve na duhet leadershipi. Përgjigjja është shumë e thjeshtë, leadership duhet të ketë në çdo vend, në familje, në shkollë, në shoqëri, në punë, nëpër universitete, kudo që jemi ne kemi nevojë për leadership, kemi nevojë për lider të mirë që kanë kompetenca të leadershipit dhe që do i shërbejnë njerëzimit për t'u ngritur. Nëse ne pyesim se çfarë është definicioni i leadershipit, ka teori shumë të ndryshme, do të thotë. Njerëzit janë munduar që të flasin për leadership që një kohë shumë të gjatë, por në kohën e fundit ne kemi zbulime shkencore edhe duke e futur këtu trurin në kompjuter tomografi dhe mund të japim shumë informata më të mëdha dhe më kredibile se që kanë qenë natyrisht më parë. Nëse bëjmë një thjeshtësim se çfarë është leadershipi, nuk është asgjë tjetër përveç se si të ju ndihmojmë të tjerëve që të ngriten si njerëz në radhë të parë, por natyrisht që të ngriten edhe në nivelin edukativ dhe në atë profesional natyrisht. Pra, nëse bëjmë një rezume çfarë është leadershipi, leadershipi është se si ne mund të ju ndihmojmë njerëzve që të ngriten, që të shfrytëzojnë të gjitha ato potenciale që ja ka dhuruar natyra, që të bëhen njerëz të mirë, të bëhen profesionalistë të mirë dhe të kontribuojnë në zhvillimin e shoqërisë ku ata jetojnë, punojnë dhe veprojnë. Duke shiquar nga ky këndvërshtrim, ne shohim se fatkeqësisht në ditët e sotme ne kemi lider që nuk kanë fare kompetenca të leadershipit dhe që janë, themi kështu, një katastrofë për familjen e vet në radhë të parë, e pastaj edhe për mesin ku ata jetojnë dhe veprojnë, e poshtë që kanë, domethënë, pozita udhëheqëse dhe nuk kanë kompetenca të leadershipit, ajo është tmerri më i madh që ne mund ta imagjinojmë. Duke parë këtë parasysh, ne ju kemi qasur zbulimeve shkencore në lëmin e leadershipit dhe kooperojmë me shumë qendra tjera investiguese të leadershipit dhe mundohemi që të bëjmë lider më të mirë. Sot do fokusohem në zbulimet shkencore që kemi bërë, që janë të inkorporuara në modelin e leadershipit sipas Qitakut, dhe ky model përmban 5 domene të ndryshme të leadershipit, të cilat janë qendrore për të bërë një lider efikas. Në këto 5 domene janë të inkorporuara ose të përmbledhura 63 kompetenca që janë të operacionalizuara, çka do të thotë që këto mund të mësohen, natyrisht nëse ne dojmë të mësohen. Domeni numër 1 i kompetencave të leadershipit sipas Qitakut është përgjegjësia sociale. Ne kur nuk mund të bëhemi lider të mirë nëse ne nuk kemi përgjegjësi sociale ndaj të tjerëve, të cilët ne i udhëheqim. Pra, këtu shihet një boshllak mjaft i madh në kompetencat e të ashtu quajturve lider që kanë pozita udhëheqëse, por në të shumtën e rasteve ju mungojnë kompetencat e leadershipit. Ky domen ose kjo pjesë e këtij modeli, ashtu quajtura përgjegjësia sociale, është shumë e rëndësishme. Natyrisht si lider në familje ne kemi përgjegjësi ndaj
fëmijëve tonë ne kemi përgjegjësinë se ne kemi fëmijë, kemi përgjegjësi ndaj prindërve, ndaj motrave, vëllezërve, rrethit ku jetojmë, do të thotë lagjes, qytetit, shtetit, universit, gjithëve. Dhe ne është shumë e rëndësishme ta kuptojmë, kemi zbulime më të reja shkencore që na thonë që ne jemi absolutisht të varur nga konteksti social. Për këtë arsye është shumë e rëndësishme që kjo kompetencë të zhvillohet sa më shumë, do të thotë kompetenca sociale. Pastaj në radhën e dytë është ky domeni i dytë që është domeni i inovimit. Është shumë e rëndësishme që ne të mësojmë, domethënë sa është e mundur, por edhe t'i lëmë këto mësimet që dikush neve na i ka sqaruar, të cilat po i përjetoni tani, dhe mundohemi që bëjmë diçka të re, domethënë në këtë univers. Dhe këtu është edhe një problem i madh, shumë njerëz dojnë të inovojnë diçka, por pengohen nga të tjerët duke thënë që kjo nuk mund të bëhet sepse është e vështirë, po ne dimë nga historia se çdo sen është e pamundur, ose është i pamundur derisa dikush ta zbulojë atë dhe ta bën atë të pamundurën të mundur. Kështu që është më e rëndësishme që ne çdo herë të jemi të vetëdijshëm se ne mund të zbulojmë diçka, që ne kemi këtë kapacitet të trunit që mund të zbulojmë diçka dhe ta shfrytëzojmë këtë. Natyrisht që edhe truri jonë neve na frenon mjaft, se nëse shkojmë nga shkenca tani e trurit, që shpjegon domethënë aftësitë e trurit, shihet se truri shumë herë neve na frenon, thotë jo, mos e bër këtë se është rrezik, mos e bër këtë se të qeshin të tjerët, mos e bër këtë se nuk do kesh sukses. Natyrisht që ne jemi influencuar edhe nga, domethënë, edukimi, familja, shkolla, universiteti, shteti e tjera. Mirëpo edhe truri jonë ka, domethënë, kështu mangësish që neve na frenon që të bëhemi inovativ. Është më rëndësishme të dihet se truri jonë, për shembull, në një rreth të ri skanon pa vetëdijshëm, ne nuk jemi të vetëdijshëm që ai bën këtu, po ai bën, dhe do të thotë i merr shumë gjërat negative, shumë më shumë se sa ato pozitive që do jenë në atë rreth. Do të thotë truri jonë është i krijuar që ne të na mbron natyrisht nga rreziqet dhe nga dhimbjet. Po i merr një mes të ri, vetëm ta shtjelloj këtë, e merr dikon brenda një sekonde 10.000 herë skanon. Është ky rreth për mua është i rrezikshëm apo është një rreth i qetë që është, do të thotë që synoj që të jem aty. Dhe këto të dhëna, do të thotë shkencore rreth trurit, natyrisht që neve na pengojnë që të avancohemi, që të zbulojmë diçka tjetër të re e kështu me radhë. Po është shumë e rëndësishme që nëse ne kemi njohuri rreth trurit që do të vinë sekuenca tjera, do vi që në sekuenca tjera të video sekuenca dhe do i ndaj me juve disa të dhëna shkencore rreth trurit, dhe sa më shumë që ne ta njohim trurin tonë, aq më tepër mund truri jonë neve që të na pengojë që t'i qasemi një diçka të re, të zbulojmë diçka të re që njerëzimi do të ketë profit nga kjo. Pra truri, ta bëjmë një rezume, është jep në një rreth të ri, diçka të re që ne nuk e dimë, do të thotë brenda asaj kohe të shkurt, jep dikon nën justifikime që ne të frigohemi që është rrezik për ne, vetëm një që ne të kemi, do të thotë që të kemi një kënaqësi aty. Kështu proporcioni normal është nën negative i vetrunit tonë me një pozitive. Dhe do të thotë ne e frenojmë veten tonë më shumë se sa të tjerët me roshkurt.
Pastaj domeni tjetër është se si ta menaxhojmë vetveten. Domethënë domeni I tretë I kompetencave të leadershipit sipas modelit të Chitakut është se si ta menaxhojmë veten tonë. Nëse ne nuk mund ta menaxhojmë veten tonë, ne nuk mund të menaxhojmë të tjerët, ose nuk mund të udhëheqim mirë të tjerët, nuk mund të jemi lider të mirë nëse ne nuk mund ta menaxhojmë vetveten. Çfarë nënkupton kjo? Pra po e lidhi me teoritë e shkencës së trurit që merret me zbulumin e funksionimit të trurit, është që ne do të thotë friksohemi nga gjërat që nuk I njohim ose që mund të na ndodhin dhe që do na shkaktojnë dhimbje. Kështu që këtu është një problem mjaft I madh, menaxhimi I vetvetes. Ne duhet realist sa më real që është e mundur ta njohim veten tonë. Ku janë këto shkallësitë që I kam, do të thotë, shiqo nga pozitivizmi, nga senet pozitiv më parë e pastaj ku janë ato të mbeta tona që domethënë ku çalohem, ku mund të marrim ndihmë, sepse është e pamundur që të jemi perfekt në çdo send, kështu. Po më rëndësi është që të shohim ato domethënë qerat, vlerat që I kemi, domethënë diturinë që kemi, shkallësitë që kemi dhe të qesim në përshoj edhe me ato të mbeturat tona që kemi, por të shiqojmë që ku mund të marrim ndihmë që këto të mbetura domethënë të zvogëlohen sa më shumë. Ky është edhe qëllimi I çdo njeriu natyrisht. Dhe tani nëse shohimi menaxhimi I vetes është shumë I lidhur me të jesh I zellshëm, të kesh durim natyrisht dhe të kesh qasje, të kesh një motivim të jashtëzakonshëm, një disiplinë, është shumë e rëndësishme disiplina, sepse sado I domethënë inteligjent të jesh nëse nuk je I disiplinuar është e pamundshëm të arrish një kulminacion në jetë. Nëse marrim tash vetëm një shembull, nëse ju domethënë zgjoheni vetëm një orë më herët për çdo ditë, do thotë në ora 5, jo në 6, do thotë do avanconi gjatë gjithë vitit për mbi 300 orë, do thotë. Dhe nëse këtu I fut punë, natyrisht që do arrish më shumë se sa të tjerët që zgjohen në 6. Pra, disiplina është shumë e rëndësi është ne nganjëherë edhe nuk ja dalim, do thotë edhe humbim biznes, humbim çdo kënd, është shumë normale, janë ligjet e universit, po është me rëndësi që mos të qëndrojmë, do të thotë poshtë, po të zgjohemi dhe prapë të synojmë të shkojmë përpara, është shumë e rëndësi. Këtu është edhe problemi më I madh, shumë njerëz nuk fillojnë fare të bëjnë diçka sepse kanë frikë se do humbin. Është normal të humbësh sepse është ligji I universit, por nëse nuk provon, nuk do e arrish kurrë. Pra shumë e rëndësi ta bëjmë një rezume që ta njohim veten tonë dhe kështu do na njohin të tjerët nëse ne njohim veten tonë mirë dhe real. Tjetër domenë në këtë modelin e leadershipit sipas Chitakut është edhe si ta menaxhojmë punën, domethënë menaxhimi I punës është shumë e rëndësi që ta duash punën që e bën, nuk prish punë çfarë bën, domethënë nëse dikush është një bar I delesh, po e bën atë me shumë domethënë dëshirë, me shumë do ketë domethënë me shumë pasion, do ketë natyrisht edhe rezultate të jashtëzakonshme. Nëse ne atë punën e dojmë, ne thojmë nga ana e shkencës të trurit që jemi në një flow, jemi në një rrjedhë dhe kërkush nuk do të na ndalë që ne t'ja dalim asaj pune, të zgjohemi domethënë me pasion në mëngjes dhe të punojmë për atë punë. Dhe kjo nënkupton domethënë që çatë punë që e bëjmë, ne duhet të
investojmë në të thënë duhet të investojmë në dije, në eksperiencë, do të thotë ne duhet të mësojmë derisa të vdesim, sepse dijes do të thotë me këto dinamizma gjigante të shkencës i humbet do të thotë ai afati i qëndrimit ose i përdorimit shumë shpejt. Kështu që edhe për trunin është shumë e rëndësishme që të mëson rrjedhimisht të mëson. Ne dimë që ky plasticiteti i trurit pra nga ana shkencore shiquar është shumë i madh dhe sa më shumë që ne fenomenet të ndërlidhim, domethënë aq më lehtë është edhe që të mësojmë. Dhe truri jon ka aftësi gjigante për këtë edhe domethënë kemi ardhur në këtë univers që vetëm të mësojmë. Pastaj ky domeni i fundit i kompetencave të leadershipit sipas Çitakut në modelin ton është orientimi i drejtë ose orientimi fair. Këtu shumë lider i humbin domethënë profesionalitetet e tyre në shumë rrethana kur nuk i trajtojnë njerëzit njëjtë. Qoftë ajo nga ana materiale që t'ju paguajnë të njëjtën shumë domethënë për shpërblim punëtorëve që bëjnë ata, po qoftë edhe nga ana sociale, emocionale, nëse na japim dikujt një feedback, domethënë shkon nga ana pozitive në radhë të parë, shumë e rëndësishme, pastaj i përmend ato mangësitë. Po këtu nuk duhet të bëjmë divergjenca ose dallime ndaj njerëzve të cilët performojnë njëjtë. Dhe natyrisht që ne kemi simpati ndaj dikujt, por si lider neve na duhet të reflektojmë ndonjëherë dhe të shohim domethënë çfarë dobësi është ajo nëse ne japim prioritet dikujt më shumë se sa ai tjetrit, nëse ai ose ajo nuk e ka merituar. Dhe nganjëherë është gjeste shumë të vogla, për shembull vetëm a jap njëjtën buzëqeshje të dyve punëtorëve ose punëtorëve që domethënë bëjnë një punë të njëjtë, ose a je i gatshëm që ti ndëgjosh një kohë të njëjtë të dytë, sepse nëse ti ndëgjon punëtorin A ose punëtorin A më shumë se sa punëtorin B ose punëtorin B, atëherë ke humbur këtë kredibilitet domethënë të liderit menjëherë, sepse ajo B ose ai B, punëtori B ose punëtori B ndihen jo të avancuar ose fair të trajtuar, sikurse që keni trajtuar punëtorin A. Pra, siç shihet, po ta bëjmë një rezume të gjithë të këtij modeli, janë shumë përgjegjësi të mëdha, kompetenca të mëdha të liderëve, të njerëzve që neve na udhëheqin për të bërë lider të mirë. Sepse këtu më duhet edhe një herë ta sqaroj, nëse dikush e ka një pozitë udhëheqëse, nuk do të thotë që ai është lider. Ne kemi fatkeqësisht lider shumë të dobët në domene të ndryshme, në biznes, pastaj në shkollim, në universitete, në politikë, mos flasim fare, ka lider jashtëzakonisht të dobët, që unë nuk do t'i quaja lider, por që kanë marrë me manipulime të ndryshme ato votat e tyre, dhe ata duhet ta tregojnë vetveten nëse janë lider të domethënë të mirë të jashtëzakonshëm. Ka këtu përjashtime, absolutisht ka këtu përjashtime. Nëse ata njerëz kanë këto kompetenca që folëm deri më tani, domethënë këtu pesë domene, ne duhet t'i avëm dorën dhe t'i votojmë prapë. Janë njerëz që i duhen shoqërisë, i duhen njerëzve që ata ju udhëheqin natyrisht, por përvoja fatkeqësisht na thotë të kundërtën në tërviset, domethënë respektivisht në të gjitha shtetet e botës. Pra, ja vlen mjaft të investohet në leadership si individ, pavarësisht çfarë pune bëni. Ne jemi shumë të qasëm ndaj kësaj teme, siç thash më parë, dhe ne ofrojmë trajnime të ndryshme, kurse, workshop, seminare të ndryshme, të cilat mund të ndiqni këtu në Zvicër.
në Zürich, World Trade Center, dhe natyrisht edhe programe të ndryshme që mund të avancojnë në domenet tuaja. Janë këto programe të bazuara në ato në evidencat më të fundit të shkencës për leadershipin. Pra, ishte kjo vetëm një hyrje në leadership. Unë do radhas do publikoj videos rreth leadershipit, sepse qëllimi im dhe të gjithë njerëzve që punojnë së bashku në tërë botën, që janë shkencëtarë të leadershipit, ne dojmë që njerëzve në përgjithësi t'u arrisim këto kompetenca të leadershipit, që ata të njihen më mirë, që rrethi ku ata janë të njihen më mirë, që çdo kush të përfiton nga ta, sepse ne meritojmë lidera me kompetenca të leadershipit dhe ne meritojmë një botë më të mirë. Ju faleminderit për ndëgjim. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, ju lutem që ta shpërndani, siç thash, është qëllimi që sa më shumë njerëz të mësojnë më shumë për leadership në mënyrë që të bëjmë një jetë dhe një botë më të mirë. Ju përshëndes përzemërsisht këtu nga Zvicra dhe ju uroj gjithë të mirat juve, familjes tuaj dhe rrethit ku ju jetoni, punoni, por dhe tërë universit. Mirupafshim.